feel any pain. Look what you got. I'm a motherfucking star boy. 10 sekundja. Mëngjes, kemi këtu librin, një dit, në natën, në natën pa fund, të Kasëm Trebeshinës. Është një disident shqiptar i cili ka vuajtur shumë, po një jetën ku deshta me lexu një pjesë ku i përket nashta dhe kohës e sotme, e që parashikimet e ti janë shumë interesante, ku thuhet dhe mos harroni, diktaturat nuk i kemi lën pas. Diktaturat më të tmerrshme, të ngarkuara, edhe me shkencë, do t'i keni për para. Do të të nështë a full për këtë vitet e 90-a edhe vitet 2000, ose kohën tonë të cilin po e përjetuim për momentin, nështë a një diktaturë jo a që të mershme, po të njëjtën ku në situatat palakmushme me cilat po kalujem si popull. E që këto i ka parashiku shumë a heret, përshka këse ky libër ka fillu të shkruhet që nga vitin 1955, janë të gjitha kujtimet dhe eset e këti autori, ndërsa Shtëpia Botuse Buzuku e ka bërë si dhurat për këtë autor në 90 vjetorin e lindjes e ti. Po për me kuptu se qëfar ka më te për brenda ky libër, e kemi në story në vazhdim. Sot, për shikuesit e Klan Kosovës, do të prezentojmë librin autobiografik të Kasëm Trebeshinës, Një dit në natën pa fund, ose Dafinat e Thara. Ky libër paraqet ndoshta librin kryesor në zhandrin autobiografik të shkruar si vjet nga autorët shqiptar, të botuar më saksisht si vjet nga autorët shqiptar, edhe është libri i cili paraqet kujtimet e autorit Kasëm Trebeshina, për gjatë një intervali kohor, hish më pak se 70 vjetë. Do të thotë që nga 25-ta, kur autori përfundoj luftën e dytë botërore, do të thotë ishte prezent gjatë luftës e dytë botërore, e deri në vitin 2006-2007, paraqet refleksionet, mendimet, kujtimet e ti të jetuara gjatë tërë kësaj kohë. Do të thotë kemi një vepër shumë kapitale në duar, e cila i vjen lexuesit fiks në 90 vjetorin e lindjes së autorit. Ky libër paraqet idet e një njeriu i cili fatkeqësisht u persekutua gjatë regjimit në kohën e komunizmit në Shqipëri, e për më keq u la në harres pas rënjes së po këtij sistemi në Shqipëri. Kasëm Trebeshina paraqet një autor, veprat e së cilit shumica të shkruara para viteve 60-ta të shekullit të kaluar, u desh të presin më shumë se 30 vjet, 40 vjet botoheshin, edhe atë për herë parë në Kosovë, për shkak se ekzistonte një frymë e cila nuk i pranonte mendimet ndryshe atje, edhe kësisoj kjo autor mendimin e emrave të mëdhenj si Martin Camaj e Ernest Koliqi e gjeti botimin në Kosovë, me veprat fundamentale të letërsisë shqipe si Odin Mondvalsen e Mekami, vepra që u debatuan e u diskutuan shumë, por asnjëherë nuk u hodh dot poshtë vlera e tyre që ka letërsia shqipe përmes pasjes në gjirin e saj të veprave të tilla. Autori përmend ngjarje, autor, njerëz në pushtet, shkrimtar të ndryshëm me vlera shumë të larta, shkrimtar me kuazi vlera për gjatë veprës e tij, paraqet idetë e tij, mendimet e tij personale, edhe për njerëzit që janë të interesuar të shohin mendimin, të shohin kujtimet e një njeriu i cili në asnjë moment nuk u imponua si vlerë, i cili nuk e kishte problem në asnjë moment të priste, të mbrinte deri te lexuesi, gjë që sidomos viteve të fundit ka arritur ta ketë më shumë se ndonjëherë më parë, me ribotimin e veprave të tij. Priti kaq gjatë, por asnjëherë nuk u zbraps para idesë së vlerave që përfaqëson. Librin e tij e përfundon me një
paragraf, gati-gati profetik, do thoja, edhe kam dëshirë ma dhe ta ledzoj, për shkak se përbën një pjesë shumë intriguese për ledzuesin. E përfundon një formë shumë interesante, thot dhe mos harroni, diktaturat nuk i kemi lënë pas, diktaturat më të të mërshme, të ngarkuara dhe me shkencë do t'i keni për para. Mendohuni mirë, për të mirën tuaj dhe të atyre që do vinë, lam të mirë. Në këtë formë mbaron autori veprën e ti, një vepër që e gjeni në shqitje si në Kosovë, ashtu dhe në Shqiprinë, për të gjitha librarit, botuar para një muaj nga shtëpia botuese Buzuku me një shpim prej 8 eurosh. Edhe doni e ledzej këtë pjesën e fundit, o nëse dita që është në storja e fundit, po ke një pjesë shumë interesante të cilën e ka shkruajtur edhe Kasim Trebeshina. Faleminderit Gunxha, sigurisht në pjesën e fundit kemi ma shumë informata rrëth vetë autorit, po ashtu edhe rrëth librit. E tashme kemi dy musafer shumë interesant, është fjalla për festivalin e Tungjit, e cili ka filluar me datë 6 dhe do të përfundoj me datë 8,